Pas publikimit të të dhënave të ish-drejtorit të përgjithshëm Gledis Nano, materialeve me të dhëna konfidenciale e sensitive, përfshirë këtu edhe planet për atentate drejt personazheve të rëndësishëm të politikës së Shqipërisë dhe Kosovës, hakerat duket se nuk po ndalen. Homeland Justice ka publikuar listën e personave të shpallur në kërkim nga policia në të 12-ta drejtoritë e vendit. Në databazën e publikuar online, përmenden emrat e të gjithë personave të dënuar dhe në kërkim me urdhër arresti dhe ata që janë në kërkim policor. Publikimi i komunikimeve elektronike me zyrtarëve të lartë të policisë së shtetit, krahas listës së të kërkuarve në vend, ka zbuluar kështu edhe sekretet të uniformave blu. Midis emailave të ish-drejtorit Gledis Nano, gjenden edhe të dhëna për persona të cilët vijojnë të jenë në kërkim nga drejtësia, që për vitit 2021 autoritetet shqiptare janë përballur me sulme kibernetike. Një sulm kibernetik u shënua më 15 korrik të 2022-shit që bllokoi të gjitha faqet zyrtare shtetërore dhe platforma e shërbimeve online i Albania. Ndërkohë më 14 shtator u sulmua sistemi Teams dhe nuk funksionoi në të gjitha pikat kufitare të vendit. Për këto sulme kibernetike, qeveria ka akuzuar Iranin dhe është marrë vendimi për të ndërprerë marrëdhënie diplomatike me këtë shtet.